Data 18 mars, nuk ishte afati përfundimtar për opozitën jo parlamentare për dorëzimin e listës me emrat dhe komisionerëve për administrimin e zgjedhjeve lokale. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë një tjetër mundësi parashikuar në ligjin zgjedhor për të propozuar gjysmën e anëtarëve të komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor nëse vendosin të marrin pjesë në zgjedhjet lokale. Sikundër kanë sinjalizuar ditët e fundit. Konkretisht, afati fundit për opozitën për propozimin e komisionerëve është data 31 maj. Kodi zgjedhor në nenin 29 parashikon që kur partitë politike në opozit nuk paraqesin kandidatët për komisioner, vendet vakante plotësohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me komisioner të pavarur të cilët plotësojnë kriteret ligjore. Por pika 5 e këtij neni parashikon që anëtarët e KZZ-ve të emëruar kryesisht qëndrojnë në detyrë deri në emërimin e anëtarëve të propozuar nga partitë politike. Sipas kësaj pike, zëvendësimi duhet kryhet jo më vonë se 30 ditë nga dita e zgjedhjeve. Në rastin konkret, zgjedhjet lokale do të mbahen në datën 30 qershor. E referuar datës së zgjedhjeve, opozita ka afat deri në 31 maj për të propozuar anëtarët e KZZ-ve. Ndërkaq, në rastin e zgjedhjeve të parakoshme, zëvendësimi kryhet jo më vonë se 5 ditë nga dita e zgjedhjeve. Në këtë kushte, vendimi PD-LSI për të mos propozuar komisionerët brenda afatit të parë mund të jetë një lëvizje taktike për të shtuar presionin ndaj qeverisë me qëllim për të imponuar pranimin e kushteve. Dyshimet për një plan B të opozitës për të propozuar komisionerët dhe për të marrë pjesë në zgjedhje konfirmohen edhe nga një udhëzim i Lulzim Bashës. Ditën e anë, Basha ka porositur funksionarët demokratë që të punojnë me listat e zgjedhësve. Ajo që në gjuhën e strukturave partiake quhet krehja e listave, në praktik do të thotë që secili përgjegjës për zonën zgjedhore merr listat e zgjedhësve të qendrës së vetë të votimit dhe evidenton elektoratin e mundshëm Partisë Demokratike. Në këtë seleksionim, shtabi i partisë saktëson kush janë njerëzit besnik të saj, kundërshtarët dhe të lëkundurit. Kjo përgatitje është në funksion të zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Siç duket, opozita po përgatitet për zgjedhjet lokale, ndonse nga ana tjetër kërkon zgjedhje të parakoshme parlamentare. PD-LSI janë përballë një presioni të trefisht për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Së pari prezenca së SBS në Shqipëri, Bashkimi Evropian dhe SBA janë të prerë kundër bojkotit të zgjedhjeve. Së dyti, kryeministri Edi Rama ka deklaruar se me apo pa opozitën, zgjedhjet lokale do të zhvillohen, duke paralajmëruar se PS do të drejtojë dhe bashkitë që sot udhëhiqen nga përfaqësuesit e opozitës. Së treti, strukturat e PD-LSI dhe kryebashkiakët e tyre po ushtrojnë presion për të marrë pjesë në zgjedhje. Po ashtu, akti ekstrem i djegjes së mandateve dhe i daljes nga sistemi parlamentar nuk prodhoi efektin që priste opozita. Faktori ndërkombëtar dënoi këtë akt, ndërsa theksoi se parlamenti është legjitim. Periudha pas djegjes së mandateve po konfirmon se akti ekstrem po dëmton më shumë opozitën, duke i bërë më të pamundur realizimin e qëllimit të saj për rrëzimin e qeverisë dhe zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme.